Dash, zikua se shkua që të flasim për notin, edhe pse dimri tash për notin, po besoj që këtu pishinat e brendshme ka kushte për not, po do të flasim me Ekrem Mehmetin, i cili është trajner i notit. Mirë se ke ardhur, Ekrem. Mirëseqe, faleminderit për shtesën. Faleminderit shumë, ju lutem mikrofonin pak më afër. Ndërsa kemi edhe pesë talent të ri, po i thëmë kështu, Rën Dajakun, Areja Mehmetin, Bledjon Mehën, Arif Mekullin edhe Arbana Imerin që të pesë janë notarë. Mirë se keni ardhur. Mirësevgjata. Mirësevgjata. Faleminderit që kemi këtu. Sidomos pas gjithë këtyre fitoreve të cilat i keni marrë fal edhe punës së juaj, serviteve të shumta. Janë vërtet shumë. A dini me numër se sa janë? Saktësisht, ndoshta edhe mundemi me i pas edhe në pamje. Me bullëk vetëm. Kështu. Për kupa pe kena më lehtë minimum se po duken 3, sa përket medalje është numër vaje i madh, por është e rëndësishme që gjithë këto medalje janë vetëm për vitin 2023. Do thotë janë këti viti vetëm për një vit janë gjitha këto medalje që sot i kemi këtu të ekspozuara. Mirë, do doja të flisim pak edhe për ngjarjen e fundit që ka qenë gara për Kupën e Kosovës në natë. Si shkoi gjithçka? Gara ka rrjedhur sipas planifikimit tonë si klub. Ne jemi dorë shumë kënaqur pasi që kemi marrë pjesë gjithë set me 7 garus, me 7 notar dhe i na do jashtëzakonisht mirë. Me Bledjon Mehën, si që përmenëm, Arifin, Arbanën, Ronin, Rën Rushitin dhe Areja Mehmetin, për thuaj se të gjithë këta kanë jenë da në fund me medalje me vendit parë, 2 dhe 3. Mirë, kemi edhe talent rrit, ashtë nuk bëdi me edhe në rendit filloj me zënjushat, me bajzat e Areja. Na të rëgëni për eksperiencën, përmendi trajnerit që keni pa suksese, në cilën kategori jeni, pësoj në pioner, si është në nëtë, apo është si me këmë balavacioni kështu? Apo fillon në Arbana? Okej. Unë në kategorinë jëmë e gatë të fundit, ka qenë eksperiencë shumë e mirë. Gatë janë majtë në Prishtinë, në pishinën e mbyllur të stejpit. Kanë qenë gara shumë bukra, edhe këmë posë shëqërit mirë në të gara, unë kanë përkra dhe shukë, si dhe trajneri, këmë posë shumë dëshirë, me marrë vërët e para, disa i ku marrë edhe disa një mundu sa ma shumë me jepë edhe me fitu. Në për ty? Po për mu ka qenë njajt, tina ka në kategorinë njajt, e edhe në Prishtinën stëpë në Prishtinë. Kam kalu shumë mirë, jam dollë sukseshme pas gorave dhe jam ka shumë mirë. Kisha dash me full pak me Ronin. Që sa ku Roni është pjesë e skuadrës juaj, pjesë e notit, që sa ku është tërën, Roni? është tërën që një muj, një vetë, dhe më ka remonduar mjike të shkoj në natë, dhe kam dalë fituesi dy gorave në vendet dytë para, kam qenë shumë i kënaqur, i kum kreno, i kum kënaqë, Ke bo krenuar me siguri familjen? Po. Pra ka ardhë prej si një rekomandima, po jo, që Roni me umarë me notin dhe përveç këti rekomandimi aje bëri më të mirën e mundshme për medalje dhe fitues. Fatkesisht, po thuaj se shumit jathmive në klubin ton janë rekomandim nga mjeki, por falë punës për kushtimit dhe dëshirës madhe për të arritur rezultatet, edhe Roni edhe këta notarë tjere po thuaj se të gjitha garat po dalin të partë, gjithë që neve na jep shpris, na gëzën për një punë në tarmen me një vullnet shumat madhe, me një dëshirë shumat madhe. Që që Roni është një djallë shumë i dashtër, është shumë i mirë dhe ka gjithë edhe mbështetjen e shokëve tjerë për krahin e gjithëve edhe falësaj ne edhe po dalim fitus, qyshe cike dhe Roni në dy garat ka dalë fitus në vendet e para. Ja imë shumë i mirë. Mirë, ju që muna kështu besoj që jeni edhe ju kini kontribu në këto medaljet që pëjshojim në tavolinën tonë. Ju veç të garë, pa dhe në garë të kalume, kina kontribu gjithë. Qyshe cike Roni edhe në përvejtë kam gare komandimi mikut. Tani me kalimin e kuës u këthu edhe në sporti preferunë. Edhe me pjesëmorë në gara ushi edhe suksesi. Edhe në këmë kontribuën edhe në dy garat e fundit që i kina potë me medalje, me rezultatet gjitha, edhe në
dhe më duket që ta ton, jam me rekomandim për mjeti si këta gjithë, edhe besoj. Mirë, trajner, sa për keni kushte? Tash në fillim që tash është dimër edhe na gjithmonë kemi të lashe për këto vendet që ndoshta edhe për shkak të motit ligë, po ose motit ftof siç dihet të dimrit, po ku shtrëni? Ne siç dim në Skënderavi nuk kena pishinë për me që kishë plëcu kushtet për mbajtë në procesis servitor, por deri në vitin e kalune kena mbajtë të ushtrimet në pishinë e matapën që ka qenë në qytetin e Mitrovicës, ndërsa pas përmbytjes për i vëshime që kena në si vjetë në janar, detyruam me shku në pishinën Onyx në bajtë e PS, është dykon rras 50 e diçka kilometra. Kjo e vështërsan edhe saj për këtë rrugës edhe i rritë shpenzimet të gjitha, por nga studi ju e kësha falëndëru pronorën e pishinës që në ka qilë dyrt edhe në ka botë mëndshme me një kosto jarë zakonisht të mirë dhe ne në ka bond të mëndshme që edhe të egzistojnë asë si klub, por e të jarina këtu me dollar këtu vend të para. Keni vullnet pasi që 50 km më shku në një pishinë që nuk është realisht në Skënderaj, që e di që ka plan të pak të nësa kompletu që të bët edhe në një pishinë atje që ndoshta jo vetëm këta tri, po edhe të tjerë që ta kenë pishinën në qytetin e juaj. Por të i po rezultatet këtyre fëmijëve, të i deshtë ne si trener punën edhe të i ndjesi një lloj obligim që mos më afshu ëndrat, atëherë çdo ditë që ke shpresë puna mban që në tarmë jutë shumë të largët të kena edhe një pishinë, por nga studi juve i bëj thirrje të gjithë institucionet të cilat janë përgjegjës për funksionimin e një pishine, ose ndërtimin e një pishine, apo kushdo që ka mundësi, na bëj të mundshme, si që thanëm, neve na veshtërson shumë, na rritë kuhen, na rritë shpenzimet të gjitha, por njeri jo jeton dhe vepron me shpresë, dhe na po shpresojmë për një ditë më të mirë. Sigurisht se më bëri përshtypje shumë fakti që shumica, si që thate edhe ju trajner, e fëmijëve që bëhem pjesë e sportit të notit janë me rekomandim të mjekut. Personalisht për gjithë secilin prej jush, sa ju ka ndihmu në aspektin ku ju keni pasur nevojë që të merreni me not? Cilat janë përfitimet kryesore që ju i sheni si që kanë arë pikrish për shkak të notit? Mu për vetim ka ndihmu shumë, do më thonë pej ditë sport. Momentin që akum fillu me not, u konë interesant se tash nëse e baj një pushim diçka 2 javë, trupi ma lip kështu vet me livrit, pak muskujt, e më ka nimu shumë, edhe të pisa shëndetësure, halin nuk më ka nimu 100%, po asoj rrugë e im. Për ty? Mund noti më ka nimu shumë me shpinë, se unë e kam skoliozën, edhe nëse nuk kësha bo me natë, kësha po të kurizit një, që e kam tash drejtë, për kësha po shumë ma të dredhumë, edhe më ka nimu shumë, tash e kam shumë pak, gati heq nuk e kam edhe më shumë. E të ka ndimu shumë. Juve, Vajza? Edhe mu më ka ndimu shumë noti, edhe pëse nuk jam e rekomandu në pe mikot, pa është se më kam ndimu edhe mi zhvillu në Moskojt edhe shumë aspekta. Asone se are jam, nuk e kam të rekomandu në nga miku, po e kam fillu për dëshirë, edhe mu më kam ndimu në shumë aspekte, se edhe me zhvillu trupin, po se edhe me kryu shëshëritit njëjtë. Ron, për çka ki mas shumë t'i qef me shku në natë? Për gora dhe për fiture. A, i sigur. Kampion, a? Kampioni. Kampion bëtërur. O, një kampion bëtërur. Si Michael Phelpsi. Si Phelpsi. Urej të bësh ashtu. Mirë. Trajnën, sa ka më falj, Melion, sa ka më potencial gjithë kështu në përgjithsi? Besej që ti si trajnën që jesh gjithë dit me ta, i mundësi me punu edhe tash kras atyre sfidave që shkonin pej, mbaja atje dhe po sa është potenciali i tyre e tharroni shumë mirë që me mëri me u bo kampion, jo vetëm në nivel të Kosovës, po pse jo njësër pas njësër të jenë në olimpiad, në lojra të ndryshme. Por, që shë qëtë këmë maherat neve për shkak qëtë në veshtesive që po janë procesin stërvitur dhe komplet një ushtërë nuk po mundu me majtë me 100% kapacitetit tonë, po do të me reduktu edhe po do të me harmonizu me ushtrimet jashtë pishinës, shkaku është që kja. Por ndryshe, nëse këshëm pasur mundësi edhe të këshëm një pishin ma ofër ose përkrajnë nga aspektin material për institucionet të komunës, atëre jam i bindë që këta sportista dhe të bënë një historitë Kosovës,
Qyshe që këmë më herët, kanë rekomendim nga mjeki parë, po thuaj se të gjithë janë të shëruar dhe me një shëndet të plot dhe me rezultate të kërët. Edhe me shumë talent. Mirë, ne ju falenderojmë shumë që ishtë sot pjesë e jona, edhe shpesojmë shumë që edhe herave të tjera, kur të venit, që edhe më shumë medalje, për thënë drejtëm pas këtë bol, po... To janë këti viti, vitin tjetër takohemi edhe flasim edhe për të tjera suksese. Edhe na nëmën klubit, nëmën këtë një sportista, nëmën tim personal, ju falenderoj na shumë që na keni qelë dyrë dhe na keni bo ftesën, kjo është një lej supporti që është shumë i mirësardhën, pasi që në notin e Skënderaj nuk ka një shumë një sërit zhvillune, por dita ditës po shpesune edhe po besune që do të bojnë na krenarët gjithë edhe pse edhe Kosovë njëtarë me ju shumë të largët. Falenderoj shumë.